la firma è Don Lucio. Fan dhe që keni planu në intervjist të kajarë pesh info. A mund të nga të regoni, qka shënon kjo Festa e Pashkëve? Festa e Pashkëve është dita qëndrore e vitit kishtar dhe e kishës katolike, por edhe gjithë të krishterëve. Ne përkujtojmë dhe festojmë mundimin, vdekjen dhe ngjalljen e Jezu Krishtit për ne dhe për shërbimin tonë për çdo njeri. Të me thonë, Zoti, për të përmirësuar lëshimet, gabimet, robrite ndryshme që e kanë kapluar njerëzimin, a i vetë bëhet njeri, e merë mbi vete dobësit njerëzore, prandaj edhe mëkatet, vdes në kryqë varosët dhe ngjallët për të treguar një rrugë të re, që është rruga e shpëtimit apo e shëlbimit, rruga e rikrijimit, sepse Zoti e krijoi njeriu të mirë, mirë po fatkesishtë njeriu nuk diti ta çmoj këtë dhuratë të madhe dhe lirinë që ja dha Zoti, prandaj edhe gaboi. Prandaj, kjo është festa e solidaritetit të Zotit me njeriu, kjo është festa në të cilën kremtojmë fitoren përfundimtare të Zotit ndaj djallit, ndaj të keqës dhe ndaj vdekjes. Si feston Pashkët në Kosovë? Pashkët janë një fest që përgatiten me 6 javë, me kohën e kreshmeve, dhe përgatiten mbi të gjitha me uratë, me agjerime dhe me bamirësi. Janë tri rrugët apo tri pistat kryesore të aktiviteteve të ndryshme. Pastaj kemi vizita në për famulli, e një në ngjarjet kryesore është edhe rrëfimi, ku njerëzit vinë për të kërkuar prej Zotit në përmes kishës faljen e mëkateve. Tri ditët kryesore përgatitore janë e hetja madhe, në cilin e kumtojmë dhe e kremtojmë darkën e mrame apo darkën e fundit të Jezusit, të prenën e madhe mundimin vdekjen e ti në kryq, të shtunën e madhe ashtë varrimi dhe të dilin e pashkve në gjallja e ti, e cila duhet të jetë në gjallje edhe për ne. Gjatë Pashkëve është rëndësishme që njerëzit të vetë disohën për këtë ndërhyrje të Zotit, ta quajmë figurativisht kirurgji, e cila ne na shpëton prej të keqës dhe na aftëson që ta njohim, ta pranojmë të mirën, të drejtën, të vërtetën, jetën dhe mbi të gjitha dashurinë. Pra porosia e paqës, Jezus i ngjallur i përshëndet në zënësit e vetë, paqa me ju. Kjo paqë cila është aq e nevojshme në ndërgjegje dhe në shpirtin e njeriut, në marrëdhëniet ndër personale, ndër familjare, ndër etnike, ndër fetare e kështu me radhë, bota fatkeqësisht nuk e ka paqen e mirëfillt, që nuk do më thonë vetë mungesa e luftës, por mungesa e sekeqës, e sidomos mungesa e urrejtjes, e dëbimeve, e përjashtimeve, e nënçmimeve të të tjerëve. Çka simbolizon ngjyrosja e vezëve në festën e Pashkëve? Po, vezët janë diçka e mbyllur në të cilin është jeta e re. E simbolizon Jezusin në varë i cili del i gjallë. Si kur zogu i cili del prej vezës, ashtu edhe Jezusi del prej varrit dhe na i kumton, unë jam të ngjallurit dhe jeta. Pra, jeta e re, jeta e ngjalljes apo ringjalljes. Që çdo njeri e vullnet edhe zemër mirë të mundohet në tjetrin të shohin vëllahun apo motrën e vetë, të kemi marrëdhënie sa më të mira njeri me tjetrin, të dim të çmojmë, të nderojmë dhe të duam njeri tjetrin, sepse nëse ne nuk dim këtë gjë, kush do të na çmojnë,
kush do të na nderojnë e kush do të na duan ne, nëse ne nuk dim ta çmojmë, ta nderojmë dhe ta duam njëri tjetrin. Dhe mbi të gjitha ta çmojmë jetën, prej zanafilës apo nxjizës deri te opshama e fundit, sepse siç do thoshte Shenana Terez, jeta është jetë, mbroje, dhuroje dhe dashuroje.